Plagosët në zonën më të frekuentuar të Vlorës, 41 vjeçari Mikel Mehmeti, 2 agresorët ndërruan disa mjete për të humbur gjurmët i plagosuri lajmeve. Zbardhen bisedat për punësimet në burgje, ish drejtori Arben Çuko bisedon me drejtuesit e lartë për transferime dhe emrime të reja. Edi Rama dërgon në presidencë emrin e tij për të mbajtur edhe detyrën e ministrit të jashtëm. Partia Socialiste vendos të ankimohet ndaj Metës pas formimit të kushtetueses. Dekanët dalin kundër rektorëve, mbështesin studentët në protesta. Të rinjt kundër Ramës për bursat do të vazhdojnë ngujimin në fakultete. Presidenti Amerikan Donald Trump kërcënon Turqinë nëse do të sulmojë kurdët pas tërheqjes së Shtetet e Bashkuara të Amerikës nga Siria, do të vendosen sanksione të ashpra ekonomike. Të nderuar televizionistë, me mbrëmje ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në Ora News. 41 vjeçari Mikel Mehmeti ka mbetur i plagosur në një atentat në një nga zonat më të frekuentuara të Vlorës. Agresorët kanë pasur dijenim me itinerarin që do të ndiqte Mehmeti, i cili mësohet se ishte një nga miqtë më të afërm të llanave. Pas sulmit, 2 personat e maskuar janë larguar me motor nga vendngjarja, si dhe kanë ndërruar disa herë automjetet që kanë përdorur për të humbur gjurmët. Një atentat me armë zjarri u regjistrua në një nga zonat më të frekuentuara të Vlorës. 2 persona ende të pa identifikuar kanë qelluar me breshëri armësh ndaj një automjeti tip Audi, ku udhëtonte 41 vjeçari Mikel Mehmeti dhe një tjetër person. Ngjarja e rëndë ka ndodhur në rrugën Gjergj Araniti. Agresorët duket se kanë ditur rrugën që do të ndiqte mjeti duke i qelluar nga afër në anën e drejtuesit të makinës. Mehmeti ka mbetur i plagosur rënd me një plumë në krahëror dhe një në bark. Me njërë pas ngjarjes ai është dërguar në urgjencën e spitalit ku dhe ju nënshtrua një ndërhyrje kirurgjikale. Paraprakisht mjekët kanë bërë të ditur se gjendja e tij është e rëndë. Dëshmitarët okular kanë thënë se 2 agresorët janë larguar menjëherë me një motor nga ngjarja. Policia dyshon se atentati ka qenë i mirë organizuar. Agresorët kanë braktisur motorin në një tjetër zonë duke u larguar më pas me një automjet. Në afërsi të ish stacionit të trenit në një zonë informale është gjetur një makinë e djegur tërësisht e cila dyshohet se është përdorur prej tyre. Duke qenë se në zonë nuk ka kamera dhe dëshmitarët janë të paktë, dyshohet se ata kanë përdorur më pas mjete të tjera për të humbur gjurmët. Ky është atentati i radhës në Vlorë, pasi Mehmeti konsiderohet si një nga miqtë më të ngushtë të Ferdinand Llanajt, i cili 2 vite më parë i bën atentatin në rrugën transballkanike. Prokuroria e krimeve të rënda ka nisur hetimet në lidhje me procedimin penal për korrupsion ndaj prokurorit të Gjirokastrës Spartak Çoçoli. Prokuroria e krimeve të rënda sqaroi se nuk ka kërkuar asnjë mas sigurimi personal në këtë gjykatë për prokurorin Spartak Çoçoli. Po ashtu edhe policia nuk ka proceduar me arrest në flagrancë për prokurorin. Në 8 korrik të 2018-s, Çoçoli u akuzua nga prindrit e një 17 vjeçareje se kishte marrë 1.000 euro për të zgjidhur çështjen e rrëmbimit të vajzës së tyre, por nuk ka bërë asgjë. Nëna e vajzës, përveç rrëshvetit, e ka akuzuar prokurorin edhe për dhunë ndaj saj në përfundim të seancës gjyqësore. Katër muaj pas arrestimit të ish drejtorit të burgjeve Arben Çuko me akuzën e korrupsionit, publikohen përgjimet e prokurorisë së krimeve të rënda, të cilat shërbyen për ngritjen e akuzave ndaj tij. Zëri i Amerikës ka zbardhur bisedat e Çukos në të cilat ai flet për punësimet në burgje. Menjëherë pas kësaj, Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim akuzuan se përmes këtyre detajeve shfaqet e vërteta e qeverisë Rama. Zëri i Amerikës publikon një pjesë të përgjimeve nga dosja e ish drejtorit të burgjeve Arben Çuko. Sipas hetimeve të prokurorisë së krimeve të rënda, rezulton se zyrtarët të qeverisë kanë ndërhyrë për të punësuar persona pranë Partisë Socialiste në administratën publike. Një ndër komunikimet e zbardhura është ai mes shefes së kabinetit të kryeministrit Edi Rama, Vali Bishga, me Arben Çukon, ku kërkohet punësimi një të reje. Telefonatat të ngjashme dhe me kërkesa të njëjta rezulton të jenë kryer edhe nga kreu Komisionit të Ligjeve Ulsi Manja dhe deputetët socialist Klodiana Spahiu, Blerina Gjulameti dhe Paulin Stërkaj. E kam liruar vetë moj motër, po të më lirohet një herë se nuk më është liruar marrja. E po mua më tha se janë 2 bosh, prandaj. Jo mo janë, nuk janë bosh. Një është, por më duhet të lirohet. Do bëjmë edhe procedurën gjas me fitoj kjo dhe humbën këta të tjerët. Më kanë ardhur 217 veta, gjasme me këtë konkursin e famshëm publik. Ku di unë, me që më tha Blerina, unë ja çova tha. Folja moj, folja, edhe me Blerinën folja. Më kanë thënë 30 veta. I thash është i partisë, prandaj të kam thënë 30 veta. I thash se nuk e gjeta dhe shtëpia ime. Aty poshtë te oborje kam gjetur.
Komunikimet e përgjuara nga Prokuroria e Krimeve të Rënda tregojnë se deputeti socialist Ulsi Manja i kërkonte Çukos transferimin e një punonjësi të policisë së burgjeve nga Kruja në Tiranë dhe një çështje të ngjashme diskuton edhe deputetja e Durrësit Klodiana Spahiu. Mbi zbardhjen e përgjimeve ka reaguar edhe opozita. Partia Demokratike dhe Lëvizja Socialiste për Integrim kanë akuzuar kryeministrin Rama për farsën e konkurseve publike. Sot një shtet serioz dhe një prokurori normale që disponon prej muash dosja do të kishte marrë të pandehur Edi Ramën për abuzim me detyrën dhe për ushtrim të ndikimit të palishëm. Punësime vetëm për ata që janë militant të Partisë Socialiste, asnjë qytetar tjetër të mos ketë iluzionin se në administratën e Edi Ramës do mundet që qytetarë të tjerë, të ndershëm, të aftë apo të zotë mund të bëhen pjesë e saj. Hetimet ndaj ish-drejtorit të burgjeve Arben Çuko nisën në vitin 2017 për shkak të komunikimeve me persona me rekorde kriminale. Në tetor të vitit 2018, ai u arrestua për akuzën e korrupsionit dhe aktualisht ndodhet në arrest shtëpie. Ndërkaq ka reaguar ashpër kryeministri Edi Rama ndaj zërit të Amerikës, kreu i qeverisë sapo ka reaguar në lidhje me publikimin e përgjimeve të ish-kreut të burgjeve Arben Çuko. Erdhi dita që zëri i Amerikës të flasë nga Kazani i Tiranës duke përgojuar dynjan mbi bazë llafesh telefonike. Për herë të parë në Albania organizohet konkurs publik për punësimet në burgje dhe Kazani gjëmon deri në Amerikë dhe jehon në katundin ton mediatik. Çfarë ka ta ndihesh shpreh Rama në Twitter. Mëtej kryeministri vijon duke thënë, shkoni verifikoni dokumentet e konkursit dhe ballafaqoni rezultatet me rekrutimet. Pastaj hidhni baltë sa të doni. U kujtuat për emërimet partijake në administrat pas 30 vitesh dhe duke sulmuar ultësisht dhe as pak gazetarisht, gjithmonë për zërin e Amerikës, pikërisht ata që po bëjnë çmos t'i vënë frezullumit, e mbyll komentin e tij Edi Rama. Do të ecim mëtej me të tjera informacione. Baza ushtarake e Pashalimanit në Vlorë ruhej nga student dhe infermier me 12 orë shërbim. Skandali i sigurisë në bazën detare është zbuluar gjatë seancës për vlerësimin e masës së sigurisë për 4 ushtarakët e arrestuar, të cilët janë lënë në burg. Ata reaguan me detaje dhe treguan funksionimin në shkelje brenda zonës ushtarake dhe kanë mohuar akuzat. Infermieri që përshtatësore Pashaliman nuk kam punë të bëj shërbim regjistroje, por nga që Ky është Edlir Nelaj, infermieri i qendrës shëndetësore të Pashalimanit, një nga 4 ushtarakët e arrestuar për vjedhjen e armëve që me dëshpinë e tij zbulon skandalin me siguri në bazën ushtarake detare. Siç pohon ai në zonën e sigurisë së veçantë, veç infermierit bonderoi edhe një student, çka është ndaluar me urdhër të Ministrisë së Mbrojtjes. Bëhet fjalë për të akuzuarin tjetër, Ardit Ramaj, i cili sipas përfaqësuesit të tij ligjor, është ende në shkollë dhe nuk mund të marrë përgjegjësi. Avokati tha se klientin e tij e kanë ngarkuar me detyrën si oficer shërbimi në kundërshtim me urdhrin e ministres. Mëtej, avokati theksoi se Shqipëria është vend antar i NATO-s, por depoja e armëve të bazës ushtarake nuk ka rrethim. Avokati infermierit Nelaj dhe Ervis Memsulës shkoi mëtej kur tha se në vend të 4 ushtarakëve duhet të ishte arrestuar komandanti i Pashalimanit. Edmond Dëma theksoi se përgjegjësit e bazës kanë shkelur rregulloren e brendshme ushtarake, duke i detyruar efektivët të bënin 12 orë shërbim minimalisht. Sipas tij, ata kanë punuar në kushte ku nuk ka vend roje dhe janë detyruar të qëndrojnë jashtë. Sipas tij, depoja e armëve nuk ka kamera sigurie, ndriçim dhe rrethim për ambientet e sigurisë së lartë. Ervis Memsula, ushtari që ishte roje natën e grabitjes, pranon se u largua për disa orë nga vendroja për shkak të ftohtit, ndërsa Lesko Ramosaço, që është përgjegjësi për oraret e rojes, tha se ditën kur u zbulua skandali, kishte bërë akt kontrolle, por nuk e kishte evidentuar vjedhjen pasi aty nuk ka ndriçim dhe kushtet minimale të sigurisë. Por pavarësisht deklaratave të ushtarakëve të arrestuar, gjykata e Vlorës vendosi t'i lërë ata në burg deri në përfundim të hetimit. Bazuar në hetimet e kryera nga policia ushtarake e Vlorës, vjedhja e municioneve, pushkëve, snajper dhe granatave, dyshohet se ka ndodhur rreth orës 3:30 të datës 10 janar 2019. Një 52 vjeçar ka ekzekutuar me armë zhvjerrin dhe vjerrën në Tiranë mëngjesin e sotëm dhe më pas është vetë vrarë. Majlind Lila nga Bureli fajsonte viktimat Bujar dhe Valentina Mata për ndarjen nga vajza e tyre, me të cilën vitin e fundit kishte bashkëjetuar në Suedi.
Një ngjarje e rëndë ndodhi mëngjesin e së hënës në Tiranë, ku një 52 vjeçar ekzekutoi me armë ish vjeri dhe vjerën në më pas vrau dhe veten. Autori i krimit është Majlin Lila nga Burreli, ndërsa viktimat kanë mbetur Bujar Mata, 63 vjeç, dhe Valentina Mata, 52 vjeçe nga Koça. Ata u qelluan me pistolet në banesën e tyre në rrugën Kristaqmone në zonën e Astirit. Ish dhëndri ka shkuar në shtëpinë e prindërve të ish bashkëshortes për të sqaruar një konflikt familjar. Dyshohet se shkaki mosmarrëveshjes ka qenë fakti që 52 vjeçari ishte ndarë me vajzën e viktimave me të cilën kishte edhe një fëmijë në Vila Mata, 36 vjeçe, pasi vitin e fundit kishin bashkëtuar me të në Suedi. Autori i vrasjes dyshohet se ka fajsuar vjerin dhe vjerën për ndarjen, dhe ky dyshohet se ka qenë dhe shkaku i konfliktit. Majlin Lila mësoi se është kthyer ditët e fundit në Shqipëri dhe të hënën në mëngjes është përfshirë në debata të ashpra me ish vjerin, të cilin e ka qelluar me pistolet, ndërkohë që fshinjët thonë se nuk kishin dëgjuar më parë për konfliktet, ndërsa krisma kanë dëgjuar rreth orës 6:10 minuta të mëngjesit, kohë kur mendohet se të ketë ndodhur te ngjarja. 6:10 kështu ka qenë 6:05 ai që tu pi gotë në qumshit këllësit në armët. Pa armë që si ta thënë ti kështu. Në qefta, si zhurmë tavaline. E nuk e di për zotin ma shumë, njerëz ma të mirë, ma familje me regull, 18 vjetë kam nëna, në këto me këtë lagje. Lagje ma mirë, e kam shi ma të mirë, s'kam më gjithë. Si familja kanë qenë shumë përri. Po këto kam shi, kemi në që 25 vjetë. Ka 25 vjetë që rrimë këto, ne? Bujar Mata u gjet pa jetë në dhomën e shtëpisë ku ndodhi debati, ndërsa e shoqja Valentina është vrarë me një plumb nga 52 vjeçari në korridorin e banesës. Pas krimit autori ka qelluar dhe veten me një mjet prerës dhe më pas është hetur nga balkoni mbi gardin e avllis. Pak minuta pas vrasjes, policia transportoi Majlin Lilën në gjendje të rëndë në spital, por 52 vjeçari nuk arriti të mbijetojë. Përveç se kryeministri Edi Rama do të mbajë de jure edhe detyrën e ministrit të jashtëm. Kjo është mënyra që Partia Socialiste ka zgjedhur për të tejkaluar përkohësisht ngërçin me presidentin, pasi ky i fundit refuzoi dekretimin e Gentit Sakajt. Kjo situatë do të vazhdojë deri në ngritjen e gjykatës kushtetuese, kohë në të cilën Partia Socialiste do ta ripropozojë emrin e Cakës për ministër të jashtëm. Edi Rama do të jetë ministër i jashtëm de jure derisa të ngrihet gjykata kushtetuese dhe të sqarohen kompetencat e presidentit mbi dekretimin e ministrave. Këtë vendim Partia Socialiste mori pas ngërçit të krijuar me mosdekretimin nga presidenti të Gent Cakës si ministër të jashtëm. Presidenti se ka çdekretuar ministrin e jashtëm në afatin kushtetues, shkelje e radhës që do ta ballafaqojmë bashkë me të tjerat në gjykatën e re kushtetuese, deri atë ditë që vjen shumë shpejt. Do t'jem de jure në këtë rol sepse s'kemi kohë për të humbur në kërkim të presidentit. Pas përfundimit afatit kushtetues prej 7 ditësh, presidenti Meta përveç refuzimit të Gent Cakës nuk dekretoi as shkarkimin e Ditmir Bushatit. Një ide me socialistëve ishte që propozimin e Gent Cakës ta votonin direkt në kuvend duke anashkaluar presidentin, por më pas kanë vendosur të mos i përgjigjen shkeljes që sipas tyre bëri presidenti me shkelje. Ndërkohë, e gjithë kjo situatë për presidentin Meta, nisur nga postimi që bëri në Facebook, është reagim për të mos pasur më shtet të rrem. Për të propozuar sërish Gent Cakën si ministër të jashtëm, socialistët do të presin ngritjen e gjykatës kushtetuese dhe janë të bindur se në këtë debat, kjo gjykatë do t'u jap atyre të drejtë. Emri Edi Ramës si propozim për ministër të jashtëm është tashmë në tavolinën e presidentit, duke pritur dekretin. Ndërkohë socialistët duan t'i votojnë në blok emrat e të gjithë ministrave të rinj. Kjo do të thotë që në rast se ministri i ri jashtëm nuk dekretohet deri të hënën e 20 janarit, kur zhvillohet edhe seanca hapse e sesionit të ri parlamentar, votimi për ministrat e rinj të kabinetit do të shtyhet për të pritur dekretin e presidentit, ndërsa mbledhja e kryesisë së Partisë Socialiste u fokusuan mbi mënyrën e organizimit në terren dhe analizën e raporteve të votave në qarqe të caktuara. Pak debati mes kryeministrit dhe presidentit për refuzimin e Cakajt si ministër i jashtëm i ka kaluar limitet e një komunikimi zyrtar mes dy krerë shteti. Fjalori ka degeneruar në akuza të ulta me Ramën që sulmon Metën nëpërmjet Monika Kryemadhit dhe Metës që akuzon për kërcënim dhe shantazhim të presidentit. Refuzimi që presidenti Meta i bëri kryeministrit për të emëruar ministër të jashtëm Gent Sakën pasoi me një debat virtual të ashpër dhe jo të denjë për dy përfaqësuesit më të lartë të shtetit. Në reagimin e tij për qëndrimin e presidentit, kryeministri, përveç se e quajti të turpshëm këtë vendim, e akuzoi presidentin se bën të lojë politike në favor të ish partisë së tij, duke i përmendur bashkëshorten Monika Kryemadhi. Mos e merrni seriozisht, ju lutem. Ose i ka vjedhur doktoresha shkencave pasuardin e faqes zyrtare, ose pasaj është në atë fazën kur i bën thirrje popullit për të marrë armët, nga që s'di si të dal nga gropa që i hap vetes. I çova provat e mëkatit në Gentit,
dhe vuan tani. Mos prisni të merre me një pengmarrës të kushtetutës në zyrën e presidentit, i cili është katandisur në çizme rezervë të doktoreshës të shkencave. Gjykata e rekushtetuese do t'i jap fund kësaj maskarade, ndërsa vëmendja jon do të jetë gjitha tek njerëzit dhe zero tek çizmet. Ndërkohë presidenti nga ana e tij akuzoi kryeministrin se po kërcënon kreun e shtetit, siç ka kërcënuar edhe të tjerë para tij. Ai që urdhron falsifikimin e letrave të tenderave deri tek dokumentet të sigurisë kombëtare, bëri gabimin fatal të kërcënojë dhe presidentin e Republikës së Shqipërisë në mënyrë të drejtë për drejtë. Nuk ka fuqi në botë të bëj presion e shantazh presidentit të Republikës së Shqipërisë. Kjo gjuhë mes dy krerëve më të lartë të shtetit për politologun Afrim Krasniqi është një gjuhë që nuk e nderon shtetin. Ka një fatkeqësi të madhe në gjithë tranzicionin tonë. Nëse ne marrim raportet e politikanëve dominues, përfshirë dy politikanët e sotëm, akuzat që ata i kanë bërë njëri tjetrit dhe sjellja që i kanë bërë njëri tjetrit, denigrimi që i kanë bërë njëri tjetrit, ka qenë një çdo lloj etike dhe ka kaluar çdo limit njerëzor të komunikimit, qoftë midis individëve, qoftë midis institucioneve. Në çdo shoqëri serioze, individët e tillë do ishin penalizuar, o me votë, ose me rregulla etike, ose me rregulla institucionale. Krasniqi shprehet më tej se kjo përplasje është llogaritur mirë politikisht për kostot e saj nga të dy aktorët politik, dhe ata kanë qenë të vetëdijshëm dhe kanë kërkuar këtë konflikt. Edhe sot ka vijuar protesta e studentëve ku rektorati kërkon vazhdimin e mësimeve, ndërsa dekanët janë renditur në krah të studentëve. Ndërkaq që 6200 studentë me mesatare 9 deri në 10 do të kenë tarif zero për shkollën e lartë, ndërsa 70000 do të përfitojnë përgjysmim. Në një konferencë për shtyp, ministri i Financave Ahmetaj deklaroi se ekselentët do të jenë përfitues vetëm në rastin kur kanë shlyer prodhimet në të gjitha lëndët. Nga zbatimi i vendimit për uljen e tarifave të studimeve të larta do të përfitojnë rreth 76.000 student. Prej tyre vetëm 6200 janë me mesatare mbi 9 duke përfituar arsim falas. Në një konferencë për mediat, Ministri i Ekonomisë dhe Financave në detyrë Arben Ahmetaj tha se vendimet e marra tashmë po bëhen konkrete. Përsa u përket ekselentëve, ai paraqiti vetëm një kusht për përfitimin. Studentët që rezultojnë me notën mesatare vjetore 9 deri në 10, këta student duhet të kenë shlyer të gjitha detyrimet akademike të parashikuara për vitet e mëparshme. Ndërkohë, studentët që kanë paguar tarifën e plot, ministri në detyrë tha se gjysma e parave do t'u kthehet. Gjithë ata studentë që mund të kenë paguar tarifën e plot, do t'ju kthehet gjysma e pagesës në bazë të vendimit të bordit të administrimit në llogaritë të tyre. Ministria e dekretuar e arsimit Besa Shahini shprehet se janë ngritur grupet e punës për t'i dhënë zgjidhje e kërkesave dhe fton studentët të bëhen pjesë. Sipas saj, protesta nuk duhet të pengojë procesin mësimor. Ne besojmë që diçka nuk shkon nëse e drejta për të protestuar e një grupi e pengon të drejtën e studentit në përgjithësi për të marrë pjesë në leksione dhe në proces të rregullt mësimor. Efekti financiar për përgjysmimin e tarifave për jashtimin e ekselentëve si dhe bursat arrin në 2 miliard lek. Fondet e bursave do të akordohen nga Ministria e Financave duke u ahequr të drejtën 61 bashkive. Përpara votimit të ligjit në parlament është ndryshuar një nga amendamentet i cili solli pasoja në arsimin e lartë. Arjan Gjonçaj, kryetari i Komisionit për Reformën në arsimin e lartë, në letrën drejtuar kryeministrit Rama, tregon fakte të cilat vijnë për herë të parë në një publikim ekskluziv të Ora News, se çfarë ka ndodhur me reformën e cila sot kanë nxjerrë studentët në protestë. Prej më shumë se një muaj, revolta e studentëve në protesta ka nxjerrë në pa një prej shqetësimeve kryesore në kërkesat e tyre, ligji i arsimit të lartë. Por çfarë ka ndodhur me këtë ligj në kohën e miratimit të tij? Ora News publikon ekskluzivisht letrën e pa publikuar më parë nga kryetari i Komisionit për Reformën e Arsimit të Lartë, Arjan Gjonçaj, drejtuar kryeministrit Edi Rama, që në vitin 2015. Letra bën me dije fakte dhe problemet e shfaqura pas ndryshimeve në nenin 131 të bëra në parlament të projekt ligjit. Ndryshimet e bëra me amendament të Vasilika Hysit për mandatet e antarëve të JAL, ai i konsideron thik pas shpine. Madje për të shmangur krizën, propozon pezullimin e zgjedhjeve përmes vendimit të këshillave të ministrave deri në riorganizimin e universiteteve. Në këtë shkres, thuhet se ka pasur një ndryshim amendamenti nga Vasilika Hysi për t'i dhënë të drejtën e rizgjedhjes rudimenteve drejtuese të arsimit të lartë që e kanë katandisur atë në një kooperativ të ignorancës. Më tej Gjonçaj thotë se në kohën e artimit të reformës,
ai dhe grupi i punës janë përballur me presion politik dhe publik të pamerituar. Në të njëjtën kohë, ai shpreh se zbatimi i reformës është lënë pa një përgjegjës, sidomos pas dorëheqjes së zëvendësministrit të arsimit. Ministrja është duke u përpjekur shumë, por e ka të pamundur të fokusohet 100% në arsimin e lartë, se ka shumë kunguj në sqetull, shpreh ai në atë kohë. Shqetësimi i Gjonça shkon më tej kur shpreh se në Ministrinë e Arsimit njerëzit nuk kanë kapacitetet e duhura për të implementuar reformën, por kanë edhe mendësi komuniste lidhur me kontrollin që duan të kenë për vendimarrjen institucionale. Shqetësimet e tij, të cilat i ka shoqëruar edhe me rekomandimet për zgjidhjen e situatës, duket se nuk janë marrë në konsiderat nga kryeministri Rama, pasi sot ligji i arsimit të lartë është një ndër shkaqet e protestës së studentëve dhe diskutimit për arsim cilësor. Është mbyllur sot afati për dorëzimin e ofertave për ndërtimin e lotit të parë në Unazën e Madhe pas anullimit të fituesit të parë. Autoriteti rrugor shqiptar bën me dije se kanë dorëzuar ofertat 6 kompani, ndërsa tashmë ka nisur edhe procedura për vlerësimin e dokumentacionit të paraqitur. Por për Partinë Demokratike, fituesi i kësaj gare është i paracaktuar. 2 burra humbën jetën në Pogradec dhe Shkodër për të siguruar familjeve furnizim me bukë në këto ditë të ftohta, ndërsa vendi është përfshirë nga rreshet e dëborës. Në Durrës viktim mbeti një i pastre, tragjike është historia e Ajet Zikollarit nga Selca, i cili u gjeti ngrirë ndërsa kishte dalë të blinte ushqime për familjen. Një 53 vjeçar gjeti vdekjen në Trebin të Pogradecit si pasojë e temperaturave të ulta që kanë përfshirë prej ditësh zonat e bllokuara malore të qarkut të Korçës. Ajet Zikollari kishte zbritur nga fshati Selce sipërme me gomar për të blerë ushqime për familjen pasi zona është e bllokuar prej ditësh, por nuk u kthye i gjallë në shtëpi për shkak të ftohtit. Ngjarja ka ndodhur në fshatin Proptisht, aty ku banorët e zonës furnizohen me ushqime. Kthimi i kafshës pa të zotin ka alarmuar familjarët dhe banorët e zonës, të cilët u vunë në kërkim të 53 vjeçarit që u gjeti ngrirë në dëbor, siç tregon administratori i zonës i kontaktuar me telefon. Por ngjarja ka marrë përmasa edhe më të rënda pasi familjarët e Ajet Zikollarit e kanë të pamundur të kryejnë ceremoninë mortore pasi nuk mund të marrin arkivolin për shkak të rrugëve të bllokuara. Moti i keq shkaktoi një viktimë edhe në qytetin bregdetar të Durrësit. Një i pastre i identifikuar si Viktor Dhima u gjeti pa jetë në lagjen 4. Dyshohet se ai ndroi jetë gjatë natës si pasojë të ftohtit dhe konsumit të alkoolit, ndërsa në Shkodër një 57 vjeçar u gjeti vdekur në ditën e parë të punës si roje në zyrat e qendrës së formimit profesional. Viktima Gron Gokovi dyshohet se ndroi jetë gjatë natës kur temperaturat ishin të ulta në të gjithë vendin.